Шикус тен руар дженами на чутете на дзяковес. Јан те дјегура дhe те шкатрувура ме вјетра штепи те ксај лагје. Quam fëmi zogu nga Gjakova, jam nga lagja Zekishehu. Natën e dytë bombardimeve, do të thotë tejtën në ora 11 ka fillu ofenziva e barbarëve serb. Kanë fillu, i kanë mbledhur aty në fund të lagjës, edhe kanë ekzekutu Gjevdet Rakocin, kanë ekzekutu Skender Gashin me djalin e vllaut, 15 vjeçar, kanë ekzekutu dy vllaznit, Naserin edhe Afrim Kocin, kanë ekzekutu Naserin djalin e Qumil Magjunit, kanë ekzekutu edhe dy veta në fund të rrugës aty me emnin Mehmet, edhe kështu i kanë djegë si po shihen gjitha këto shtëpi këtu, këto djegje, këto masakra. A dihet paafërsisht se sa është numri i ekzekutuar? Numri është paafërsisht 20 veta, që i kanë ekzekutu vetëm këtë lagjën këtu. Është lagja Qyli i Gjakovës këtu? Edhe këtu theksohet që ka pas të vrarë të ekzekutuar. Si quani ju? Sanije Glogjani. Sanije, a mund të na thoni disa fjalë rreth gjithë asaj që e keni parë dhe vrejtur ju? Po, po. Fill ka ora 12, që ashtu e mesit natës, kanë fillu mi kal, i kanë kal disa mahal ma njalt atje, me datën 27, i orës 11, kanë fillu mi kal mahalën tonë, e në bashkë që teme jënë konë mes pakti, për thonë mes pakti, 200 vetë. Për tri mahalve jënë konë 200 vetë. E 4 shpijat, ne ka leshim në parat shpit qeter që i shkall një net më përpare. Mi pështu që ata 200 vetë, fmi, grap, leq. Paramilitarët serbë dhe policia serbë kanë kallë në shtëpi, ishin e për shtëpia lëpshin mashit. Dhe më thëmë, me shkujti lëpshin për t'i ekzekutuar? Po, për t'i prarë. Si qurën ju? Shqeqim dhe fota. Është kjo rruga e Gurancit, afër gjykatës komunale të Gjakovës. Pra dhe këtu, me vjetra shtëpijën të djegura të shkatrura tërsishtë. Gjendemi në qershin e vjetër të Gjakovës, pra duke filluar nga lapidari, i cili është shkatruar tërsishtë nga okupatori sërbë. Shifet edhe lapidari vjedhur i Bajram Curit këtu, është shkolla lartë pedagogjike. Pra me këte vepër, policia dhe ushtria serbe ka dashur që tërsisht i humbë edhe gjurmet e qarshisë vjetër e cila është e vjetër me shekuj të tërë. Atë ditën kur undesë, dollat njësit edhe zdo gjera pashtë të ndezën, që qëra shkollën naltë, objektin kërë kemi punu, kë shpetoj si objekt kështu të mi, por
është i bastisur mrena, është i shkatrun. Zotë, në ke thuat që kanë dëbuar, kanë marë pengje të mëdha këtu në këtë pjesë të qytetit? Ashtu, është vërtet, kanë marë pjesën e qabratit, rrugën e qabratit. Nuk dihet ka i kanë asishtë në. A ditë kërë në kanë largu neve, në kanë dëbu për shtepis, një ndër ata që kanë, i kanë bërgosë kanë qenë edhe une. 5 ditë kanë qenë i ratisëm, një pjesë, një 19 për i neshë i kanë shu, pjesën tjetër nuk dihet ka i kanë asishtë. Shifët pra edhe gjamia e Hëdumit, e cila është ndërtuar viteve 1400. Ndërkaq, në këtë pjesë tjetër shifet edhe teqja e Bektashive. Hyrja në teqjen e Bektashive. Shifet pra që në tërsi është djegur, shkatruar. Mbrëndia e teqës shifet.